humbjen e fuqisë politike të Shtetit Bashkuar të Amerikës në rajon. Pra, gjithë vendet e rajonit e panë që s'kishte më fuqi. Dhe filloi një organizim, dhe ai që organizoi ishte Irani. Duke shfrytzuar Kasem Sulejmani, ishte personi kryesor i cili organizoi këtë që thon aksi i rezistencës. Pra, Kasem Sulejmani mësoi Hamasin se si të ndërtonte tunele, se si të funksiononte, se si të ndërtonte. Kasem Sulejmani mësoi Hezbollahun për tunel, Kasem Sulejmani ndihmoi Huthit, Kasem Sulejmani ndihmoi shiitët në Irak. Kasem Sulejmani ishte në Siri dhe bindi rusët që të vinin luftë në Siri në 2015. Pra, të gjitha e bërgjë dhe për këtë arsye, Kasem Sulejmani ishte udhëheqësi i këtij aksi të rezistencës dhe duhej vrar. Dhe ndaj edhe u vra Kasem Sulejmani. Udhëheqësi i këtij aksi të rezistencës ishte Kasem Sulejmani. E qartë, nuk është dikush tjetër. Dhe me rënimin, pra me psuren e kësaj goditje sismike të Shtetit Bashkuar të Amerikës, hyri Kina. Dhe çfarë bëri Kina? Sepse Kina ka interesa të mëdha në rajon. Dobësia e Amerikës prodhoi ardhjen e fuqive të tjera. Jo vetëm të Kinës. Vetëm të Kinës. Se Kina është ajo që ka interes që në këtë rajon mos kemi luftë midis Izraelit dhe Iranit, sepse në rast se kemi luftë midis Izraelit dhe Iranit do të futet patjetër Shtetet Bashkuara të Amerikës. Po u futet Shtetet Bashkuara të Amerikës, është e vërtetë që shtet, pra, nuk do luftojmë Izraeli me Iranin, por Shtetet Bashkuara të Amerikës. Shtetet Bashkuara të Amerikës e kanë kapacitetet ushtarake për ta sulmuar Iranin dhe për ta kthyer Iranin në epokën e gurit. Por edhe Irani ka kapacitete ushtarake që të gjitha bazat ushtarake amerikane që ndodhen në rajon e Gjirit dhe të gjithë flotën amerikane që ndodhet ta bëj hi. Dhe kjo do të ishte lufta e fundit në botë e Shteteve Bashkuara të Amerikës, pasi Shtetet Bashkuara të Amerikës do të humnin më çdo lloj gjëje. Por kinezët kanë interes që kjo mos ndodhi, pse? Sepse shumë e thjesht. Kinezët hyn dhe kinezët bën, ndërhyn bën një marrëveshje dhe detyruan Arabin Saudi dhe Iranin të bënin paqe, të bënin marrëveshje dhe kanë filluar edhe marrëdhënie diplomatike. Kinezët ndërhyjn dhe arritën të ndalonin edhe luftën 10 vjeçare midis Huthit dhe Arabisë Saudite. Po. Totalisht. Pse? Sepse kinezët janë interesuar për naftën dhe gazin në këtë rajon. Janë interesuar për naftën dhe gazin që nxjerr Libani, për naftën dhe gazin që nxjerr Irani, për naftën dhe gazin që nxjerr Siria. E marrin kinezët. Sepse Kina është fuqi ekonomike në rritje shumë e madhe. Dhe pak të gaz dhe pak të naftë nuk mund të eci. Normalisht që i jep edhe Rusia. Por Rusia është perandorim vetë dhe ka kërkesa të tjera. Pra është njësoj sikur tjetër kërkesë ka Irani, tjetër kërkesë ka Rusia. Po, absolutisht. Dhe në momentin që do të shuhej Irani, Kina do të ndodhej pak të fuqi ekonomike, do të dobësoj fuqi ekonomike. Në momentin që do të dobësoj fuqi ekonomike, dobësoj fuqi ushtarake. Dhe në momentin që dobësoj fuqi ushtarake, atëherë Shtetet Bashkuara të Amerikës janë do ta sulmojnë edhe Kinën. Pra është një projekt i madh që bëhet për të mbërritur ato projektet që kanë pasur në të kaluar. Pra, qëllimi është që kanë dëgjuar që thonë gjithnjë të sulmojmë Kinën. Por nuk mund ta sulmojmë Kinën pa ndërprerë burimin e naftës dhe gazit. Po, dakor, Dritan, po ngushtica e Hormuzit nuk të kam pyetur ndonjëherë, domethënë, sepse di që të paktën me që kam ndjekur në SBA, për të paktën të djathët që unë ndjek, për dhe temi për ato nominimet në fillim, se kush do të fitoj nominimin për të bërë kandidat, gjithmonë është pyetja, çfarë do të bësh ti si president nëse iranianët bllokojnë ngushtisë të Hormuzit. Kjo për arsye se kalon 70% e naftës. Ky është argumenti. Asgjë nuk do bëjnë dot, do bëjnë e njëjta gjë që ndodh me ngushtisën e Bab el Mandeb. Në Bab el Mandeb, ndetën e kuq, që e kanë bllokuar Huthët, po? Që ka që një vit që është një operacion i përbashkët amerikano-anglez, i mbashkëngjitur nga njëherë edhe Italia dhe Gjermania dhe kanë goditur edhe në Yemen. Dhe po në Yemen kanë goditur për herë ata në Yemen dhe nuk kanë arritur ta hapin këtë ngushtisë të Bab el Mandeb. Pra aty kalojnë vetëm anijet kineze, ruse dhe anijet tjera që s'kan lidhje me Izraelin dhe me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ta kjo është ngushtisë më e rëndësishme se Hormuzi. Jo, edhe ngushtisë e Hormuzit. Edhe në ngushtisën e Hormuzit e njëjta gjë. Pra në rast se iranianët e bllokojnë këtë, atëherë Shtetet Bashkuara të Amerikës janë detyruar për ta liruar këtë ngushtisë, duhet të sulmojnë Iranin. Pra vim te ajo që thamë, sërish luftë. Pra, do të kemi luftë me Iranin, por Shtetet Bashkuara të Amerikës, ta thash, mund ta sulmojnë Iranin, por edhe Irani ka kapacitete të tilla që t'i bëjë dëmet të mëdha Shtetet Bashkuara të Amerikës në atë rajon. Po mund ta sulmojnë me bombë bërthamore, Dritan, kjo është. Kemi një problem të bombës bërthamore, me bombë bërthamore po, Irani ka një shtrirje gjeografike të tillë që një bombë bërthamore nuk mund ta shuaj Iranin, sepse Irani është i ndarë me vargmale. Dhe një bombë bërthamore këtu nuk bën të njëjtin dëm që do bëj këtu, nuk bën dot një këtu. Pra duhet të lëshosh 4-5 bomba bërthamore, por në rast se do lëshosh 4-5 bomba bërthamore në Iran, duhet të kesh parasysh që gjithë ky rajoni, që është rreth Iranit, Siria, Iraku, gjitha këto do të preken ato. Pra gjithë rajoni do të preket. Pra nuk është operacioni thjesht. Nuk është ajo që mund të më hajtë se hodha dhe preket gjithë. Po si është Irani me këtë idenë zhvillimin e bombës bërthamore, programit bërthamor, me shlexova tek një miku jon në Facebook, domethënë ai kishte nxjerr një kishte një postim interesant sepse thoshte ka riaktivizuar, Irani ka riaktivizuar edhe një herë programin bërthamor për shkak të
situatës globale. Nuk ka, nuk mendoj që sa e mundur është kjo? Nuk mendoj që ka reaktivizuar, është vendim politik. Ata kanë vendosur prekosh që mos vendosë që mos ta ngrejnë bombën për ta marrë, jo se u kanë munduar, ju kanë munguar kapacitetet, i kanë pasur gjitha kapacitetet për arsye se Korea Veriut mund të japë edhe bombën të gatshme, sepse kapacitetet kryesore kanë marrë nga Korea Veriut. Iranit, domethënë. Po. Dhe në një moment se do mund të japin edhe se Korea Veriut ka bomba të përdorur. Dhe mund të japë edhe bombën bërthamore dhe nëse Irani thotë unë e prodhova. Pra nuk është se i ka munguar mundësia për të pasur një bombë bërthamore. Dhe në rast se Irani do ja kërkonte Koreas Veriut, Korea Veriut do ja jepte. Mund t'ja kërkojë Rusisë, Rusia nuk ja jep. Po pse? Sepse ka të tjera interesa, është tjetër vend. Po. Kurse Korea Veriut nuk e ka problem t'ja japin në moment. Ja jep në vend. Por problemi është që nuk e kanë marrë. Pra fakti që nuk ka marrë tregon që është vendimarrje politike që nuk kanë interes për bombën bërthamore. Kanë zhvilluar programin bërthamor për nevoja të tjera, për nevoja të ndryshme. Për nevoja energjetike, për nevoja të tjera. Por nuk ka një pardje, ka ndodhur një është regjistruar një lloj tërmeti i nëndhëshëm në Iran me 6.4 ball në një shkretir të Iranit larg këtyre qendrave të përpunimit të bërthamor që kanë ato dhe një pjesë të ekspertëve mendojnë që është testimi një bombe bërthamore. Po, mbasi kjo ka qenë që ajo që kam testimi një bombe bërthamore, por një pjesë e mirë thonë që jo. Instituti Geodezik i Shtetit Bashkuar të Amerikës thotë që jo, pra nuk ka ndodhur kjo, por nuk është testimi nuk bombes bërthamore, nuk kemi të testimin në këtë pikë. Ka disa vende të tjera, për shembull, është to vende që janë kufi me Iranin, që janë pro-Izraelit, siç është Armenia, siç janë atje që thonë që për ne është e tillë, por normalisht ato janë të ndikuara nga Izraeli, pasi Izraeli i intereson që thotë që